Adriatik. Po. Tani, pse shqetësohen këta amerikanët? Është teatër, siç thot Manjani, apo pse shqetësohen? Pra, kush telefonon kë? Kush po bën presion? Kush po i shantazhon gjykatit? Është opozita, është pushteti, janë oligarkët, kush? Ti marr me radhë. Unë s'kam si ta fsheh dhe jam krenar që kam qenë nga njerëzit dhe jam nga njerëzit që kam qenë pro reformës së drejtësi, absolutisht pro. Kam menduar që do bëjë më mirë, mendoj që mund të bëhet më mirë, se ka shumë probleme e mënyra se si po bëhet. Sigurisht që ne vetë reformën nuk e bënim dot. Na duhet një ndihmë me partnerit ton më të rëndësishëm që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Strategjik. Se, ja, vetëm më lërë ta mbaroj, se ndoshta them gjëra që dhe dakordsojmë. Por, unë mendoj që në mbledhjen e gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë duhet marrin pjesë vetëm gjyqtarët e Republikës së Shqipërisë. Nuk mund të ketë aty as përfaqësues shteteve të tjera dhe as përfaqësues të pushtetit politik apo pushteteve të tjera në Shqipëri. Ajo është një mbledhje e një qeverisje që i përket një sistemi të pavarur në letrat, paktën dhe kështu duhet jetë. E në këtë kuptim mendoj që gjyqtarët ku mblidhen duhet t'i flasin njëri tjetrit dhe duhet na thonë qytetarëve se çfarë po bëhet me këtë shtyllë të rëndësishme të shtet ndërtimit. Pas 47 vjetësh. Po. E dyta, unë mendoj dhe jam i bindur që partnerët tanë, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëllimin e kanë të mirë në këtë rast. Por nga njëherë duke të synuar të ndihmosh dhe të ashtysh procesin, nga njëherë bën dhe dëm padash. Dhe unë mendoj që nëse Shtetet e Bashkuara do duan vërtet të na ndihmojnë në shtet ndërtim, do duhet na krijojnë mundësi që sovrani këtu të bëj kontrollin e përditshëm. Se mirë, zonja Kim është shumë e prekupuar në këtë fushë. Po nëse do vi një ambasador tjetër që mund mos e ketë këtë angazhim, këtë ndjesi. Ë? Çfarë do bëjmë ne? Pra ne duhet ndërtojmë sisteme të cilat e kontrollojnë vendin tonë dhe kontrollusi më i madh i të gjitha sistemeve në Shqipëri është sovrani, pra është populli. Dhe do thoni ju kjo duket demagogji, jo. Nëse Shtetet e Bashkuara duan realisht të na ndihmojnë, duhet të fuqizojnë qytetarët e këtij vendi dhe qytetarët e këtij vendi pastaj e kontrollojnë dhe qeverisjen dhe drejtsinë e të gjitha përmes votës. Si? Nëse duam të ndërtojmë një shtet ku të gjitha pushtetet janë të ndara, duhet që gardiani të jenë qytetarët. Dhe qytetarët janë vëzhgusit më të mirë dhe thonë, ky pushtet që ne kemi votuar dhe kemi lidhë një kontratë në zgjedhje, po ndërhyjë në sistemin e drejtsisë, po apo jo? Dhe qytetarët me votë të lirë, shkojnë dhe ndëshkojnë një qeverisje e cila tenton ta kapë drejtsi. Ha? Dhe qytetarët, jo, po kështu funksionon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu funksionon në Francë, kështu, a do ndërtojmë një shtet normal?